Reshjet e të borës si pasojë e një vale të ftohtë siberian kanë krijuar problemet e para në të gjithë zonën juglindore, ku në dardh trashësia ka arritur deri në 20 cm, ndërsa në Voskopoj 10 cm. Problematike paraqitet situata në dardh, ku intensiteti reshjeve është tepër i lartë dhe rruga kalohet me zinxhir me vështirësi. Mjetet borpastruese ndodhen në rrugë duke pastruar të borën, por reshjet vijojnë. Drejtuesve të mjeteve ju kërkohet të lëvizin me zinxhir. Në qarkun e Shkodrës, reshjet e të borës janë me intensitet të ulët në zonat urbane, teksa akset rrugore nacionale dhe rurale janë të qarkullueshme pa probleme. Në qarkun e Kuksit, reshjet e të borës janë me intensitet të ulët në zonat urbane dhe deri mesatare në zonat rurale, si dhe me intensitet në lartësitë malore. Trashësia e borës është në tunelin e Karimashit 8 cm, në Valbon 9, Qafshllak 5 cm, Qaftobli 5 cm, po ashtu edhe në Qafluzh. Qarku Dibër, reshjet e të borës janë kryesisht me intensitet të ulët në zonat urbane, ku trashësia e borës arrin nga 3 deri në 5 cm, si dhe me intensitet mesatar në zonat rurale, ku trashësia e borës arrin në 25 cm, dhe në zonat malore janë me intensitet më të lartë. Ndërkohë, në qarkun e Lezhës, reshjet e borës janë të dobta dhe trashësia e saj është deri në 5 cm në territorin e bashkisë, si dhe 5 cm në territorin e bashkisë së Mirditës në lartësi mbi 200 metër. Në qarqet Elbasan, Korç, Vlor, Gjirokastër, Berat nuk ka reshje të borë në zonat urbane dhe rurale. Akset rrugore nacionale dhe rurale janë të qarkullueshme pa probleme. Për menaxhimin e kësaj situate, strukturat e emergjencave civile janë në gatishmëri dhe në monitorim të vazhdueshëm të situatës. Forcat armatosura për situatat emergjente të shkaktuara nga reshjet e borës kanë në gatishmëri kapacitetet operacionale, njerëzore dhe teknike për shpëtimin e posaçëm dhe operacioneve urgjente si përforcim dhe për të siguruar një përgjigje të menjëhershme.